Lirisht mund të themi rrugaqëri. Rrugaqëri. Për kë e keni fjalën? Për gjithë ata të cilët përdorin fjalor linçues, sharje dhe tentojnë ta dëmtojnë imazhin e individit apo të subjekteve tjera të cilët janë ngarë, pavarësisht cila është. Ne kemi nevojë për kulturë politike, maturi, qetësi dhe sidomos nuk zgjidhen problemet me propagandë, sharje, linçim. Problemet zgjidhen me profesionalizëm, me njerëz të cilët janë të gatshëm të ofrojnë zgjidhje. Kosova vendi i parafundit në Evropë për nga varfëria. Kjo nuk është propagandë, kjo është realitet. Nuk zgjidhen problemet sociale me propagandë, me linçim, me sharje. Prandaj nuk zgjidhen problemet në shëndetësi me anë të propagandës. Aq më pak në arsim. Ne mund të propagandojmë me slogane tona, të cilat nuk përkojnë me jetën reale. Mirë po, rinia po